Dashur qytetar shqiptar, më dëgjoni me vëmendje. Ne kemi ardhur këtu për të vendosur me vot tek numri 29 çlirimin e energjive të jashtëzakonshme dhe për të luftuar që të hapim 300.000 vende të reja pune. Ne do të japim shërbim shëndetësor falas brenda 4 viteve të para të qeverisë tonë. Heqja e TVSH-s mbi bukën, qumshin dhe vezët, si dhe ulja e TVSH-s mbi ushqimin, janë premtimi ynë dhe rruga e vetme për t'ju ardhur sa do pak në ndihmë sot familjeve shqiptare. Ne do t'ulim taksat për 97% shqiptarve. Ne do t'ulim taksën për faturën e energjisë për familjet shqiptare. Ne do t'hapim negociatat me Bashkimin Evropian, ne do t'a bëjmë Shqipërinë antare të Bashkimit Evropian. Ne do të përcaktojmë me ligj masën e borxhit dhe nuk do të lejojmë borxh pa tavan ligjor. Deficiti dhe borxhi publik do të jenë në kontroll përmes politikave të përgjegjshme fiskale. Arsimi, angazhimi ynë është që burimet financiare do të jenë jo më pak se 5% e prodhimit të brendshëm bruto. Dy gjëra këto 4 vite do të merren personalisht dhe do të përgjigjen personalisht. Mbas 4 vitesh, pra në vitin 2017, nuk do t'ja vë absolutisht përgjegjësinë askujt tjetër. Legalizimet falas të shtëpive të ndërtuara në zonat informale dhe uji në çdo metër katror, tokë buke dhe ujin e pishëm në shtëpi. Me këto gjëra do merrem unë dhe do përgjigjem unë. Ne do të ndërtojmë mirëqenie dhe do të krijojmë kushtet që emigrantët të kthehen nga andej ku janë, mos rrëpaten më në tokat e fqinjve për të vinë dhe ndërtojnë të ardhmen dhe pasurinë e tyre në tokat e stërgjyshve të tyre. A ju duket se e keni dëgjuar më parë dhe keni plotësisht të drejtë? Pikrisht, këto ishin premtimet e Edi Ramës para 8 viteve. Asnjëri prej këtyre premtimeve nuk është mbajtur. Edi Rama nuk ka mbajtur asnjë prej premtimeve që sapo ju lexova dhe që me siguri ju janë rikujtuar të freskta tani në kujtesën tuaj. Ka dështuar në çdo drejtim. Premtoi 300.000 vende pune. Dhe në fakt Shqipëria është vendi sot me papunësinë më të lartë në rajon. Premtojnë kujdes shëndetësor falas për të gjithë dhe pandemia e nxori zbuluar gjendjen e shëndetësisë në kolaps total. Premtoi se do të ulte koston e jetës dhe gjithë se cili prej ush që në ndjek sot e di se kosto e jetës vetëm është rritur. Tani ka filluar të thot premtime të tjera. E gjithë kjo do të ishte për të qeshur, për të gajasur, nëse këto tallje nuk do të rëndonin mbi xhepat tuaja, tavolinat tuaja dhe në kurrizin e gjithë shqiptarëve dhe familjeve shqiptare. Ka ardhur koha të ndryshojmë. Ka ardhur koha të largojmë ramën dhe të punojmë për njerëzit e këtij vendi. Prej disa muajsh, unë po punoj me ekspertët më të mirë shqiptarë dhe të huaj për të cilët plane serioze për qytetarët shqiptarë në të gjitha fushat, në ekonomi, në shëndetësi, në arsim, në bujësi, në të gjitha fushat. Të dashur shqiptarë, vendi ynë, një pjesë e madhe e tij është nën ujë, sërish. Rrugët janë bllokuar, sërish. Njerëzit po jetojnë në çadra, ende, në dimrin e dytë pas tërmetit. Gra dhe fëmijë e të moshuar po vuajnë të ftohtin. Katastrofa natyrore ka ndodhur për herë e do të vazhdojnë të ndodhin. Çështja vetme që shtrohet është çfarë bën qeveria? Çfarë bën kryeministri për të shmangur sa më shpejt e sa më mirë pasojat që vuajnë qytetarët? Çfarë bën Edi Rama? Sa herë që njerëzit kanë nevojë për ndihmën e shtetit? Vetëm propagandë. Çfarë bëri pasi ra tërmeti? Vetëm propagandë. Çfarë bëri kur nisi pandemia? Vetëm propagandë. Çfarë bëri kur u bllokua Kakavia? U zhduk dhe vetëm propagandë. Çfarë bëri kur nisën përmbytjet? Vetëm propagandë. Çfarë bëri kur e gjithë Shqipëria u mbulua nga dëbora dhe akset kombëtare u bllokuan? U zhduk dhe vetëm propagandë.
në fakt, ka bërë të vetme në gjë që di të bëj, vetëm propagandë. Me Ramën, Shqipëria ka ngecur në baltë dhe ka ardhur koha që gjithë bashku ta nxjerrim Shqipërinë nga balta. Me 25 prill, Rama do të humbë dhe Shqipëria do të fitojë.